Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mjafton vetëm një filxhan nga kjo pije në ditë dhe nuk do të sëmureni më. Ftohjet shpesh shoqërohen me një kollë të thatë dhe të vazhdueshme, e cila nëse nuk trajtohet, mund të çojë në komplikime. Nëse keni provuar të pini shurup kolle dhe nuk ju ka bërë efekt, provoni këtë përbërje dhe nuk do të zhgënjeheni. Përbërësit janë 250 ml qumësht, një lugë sherbele pluhur, një lugë gjalpe dhe një lugë mjalt, një lugë kurkum pluhur. Përgatitja: hidhni 250 ml qumësht në një tenxhere. Shtoni në të një lugë sherbele pluhur dhe lëreni në nxehtesi derisa të vlojë. Sapo qumështi të fillojë të vlojë, vendoseni me një anë dhe shtoni një lugë gjalpe. Mbulojeni atë dhe lëreni për 15 minuta. Më pas shtoni mjaltin dhe kurkumin pluhur, gjysmë luge çaji për fëmijët dhe trazoheni mirë. Përgatiteni këtë pije para se të shkoni në shtrat dhe pini të ngrohtë, të paktën gjysmë ore para se të shkoni në gjumë. Të ftohtët, gripi dhe kolla do të zhduken shumë shpejt dhe ju nuk do të keni nevojë të shkoni në farmaci. Disa nga sëmundjet më të zakonshme të jetës moderne janë lodhja kronike, dhimbja e kokës, dispepsia e të tjerë. Këto simptoma shkaktohen zakonisht nga mungesa një jetese të shëndetshme, një dietë e ekuilibruar dhe mungesa e aktivitetit fizik. Receta që do t'ju tregojmë në këtë postim është përdorur për vite me radhë për të nxitur sistemin imunitar, për të përmirësuar tretjen dhe për të parandaluar sëmundje të ndryshme. Përbërësit janë disa gjethe rozmarin, 3 kokra limon, 250 g mjalt dhe 1 litër ujë. Shtrydhni lëngun e limonit dhe bashkoni me ujin. Më pas, hidheni në blender së bashku me mjaltin dhe rozmarinën. Hidheni përbërjen në një shishe qelqi dhe lëreni të qëndroj për një ditë. Konsumoni nga një gotë të lëngut çdo ditë, esëll në mëngjes. Ky ilaç natyral ka veti antiseptike, antidepresante, antiinflamatore, antiseptike, dezinfektuese e të tjerë. Rozmarina është përdorur si bimedicinale që në kohët e grekëve të lashtë, romakëve dhe egjiptianëve. Ky është lëngu magjik me vetëm 3 përbërës që do të largojë çdo sëmundje nga organizmi juaj. Pirja e lëngut të karrotës, portokallit dhe xhenxhefilit është fantastik në shije, ndërsa i dhuron organizmit vlera të panumërta shëndetësore. Këtu do të keni mundësinë të merrni informacione të sakta mbi vlerat e kombinimit të lëngut të karrotës, portokallit dhe xhinxherit. Vitamina C. Nëse përfshini lëngun e karrotës, portokallit dhe xhenxhefilit në dietën tuaj, do të plotësoni dozën e rekomanduar ditore të vitaminës C. Një gotë normale me lëng të nxjerrë nga një sasi e barabartë karrotash dhe portokallesh, ku mund të shtoni dhe pak xhenxhefil, përmban 85% e dozës së rekomanduar ditore të kësaj vitamine për femrat dhe 71% për meshkujt. Vitamina A. Një racion i lëngut të karrotës, portokallit dhe xhenxhefilit është një burim i shkëlqyer i vitaminës A. Në çdo gotë do të gjeni përafërsisht 508% të dozës së rekomanduar për meshkujt dhe 652% të asaj të rekomanduar për femrat. Vitamina A ndihmon në zhvillimin e indeve, ruan shëndetin e sistemit imunitar, qelizat e kuqe të gjakut dhe lëkurën. Folati. Lëngu i karrotës, portokallit dhe xhenxhefilit ofron folat ose vitaminën B9 që ndihmon në metabolizmin e acideve nukleike dhe aminoacideve,
përbërës që janë pjesa e ADN-së dhe proteinës. Një dietë e pastër me folate bën jetën tuaj më të gjatë. Folati mbron kundër defekteve në lindje dhe komplikimeve të tjera tek fermat shtatzën. Pirja lëngut të karrotës dhe portokallit me xhenxhefil ofron ushqyes të dobishëm për qarkullimin e gjakut. Ky lëng përmban 732 mg kalium. Kaliumi ul tensionin e gjakut dhe ndjeshmërinë ndaj dikimit të kripës në rritjen e tensionit. Karrota dhe portokallet në sasi të barabarta funksionojnë mirë së bashku dhe janë një burim i shkëlqyer i vitaminës C, e cila ndihmon organizmin të përthith më mirë hekurin. Të dyja ofrojnë beta-karoten që kthehet në vitamin A dhe ju ndihmon të keni një paraqitje rinore nëpërmjet sasive të larta të kolagjenit dhe sistemit të fuqizuar imunitar. Nga ana tjetër, xhenxhefili konsiderohet si një prej bimëve më të shishme dhe më të shëndetshme të planetit, vlerat e të cilit shkojnë për te një stine të vetme, por shtrihen për gjatë gjithë vitit. Xhenxhefili është një antioksidant i fuqishëm që pastron trupin nga helmet. Ai bën një punë të mrekullueshme në kurimin e shqetësimeve, në stomak, dhimbje të muskujve dhe lufton infeksionet e brendshme. Receta e lëngut të karrotës, portokallit dhe xhenxhefilit. Koha e nevojshme që ju duhet janë 5 minuta. Racionet për 2 herë. Përbërësit 6 karrota, 1 portokall, 1 copë xhenxhefil. Udhëzimet. Pasi keni qëruar portokallet dhe larë karrotat, shtoni të gjithë përbërësit në shtrydhësën e frutave. Përzieni lëngun dhe pijeni me një herë që të mos lejoni oksidimin e tij. Një herë në ditë mjaftoni ta bëni këtë dhe nuk do të sëmureni asnjëherë. Kjo procedurë duhet të përsëritet një herë në ditë, më së miri në mëngjes, në lugë të thatë apo në mbrëmje, para se të flini gjumë. Për të përshpejtuar këndelljen, mund të përsëritni procedurën disa herë në ditë. Efekti terapeutik i teknikës së thjeshtë të shërimit është tundja e vajit në gojë. Kjo kur shëron dhimbjen e kokës dhe dhëmbit, sëmundjet e gjakut, paralizën, ekzemën, epilepsin, tumoret, sëmundjet e stomakut, zorrëve, mëlçisë, zemrës dhe mushkrive, sëmundjet e grave. Kjo teknikë është thjesht e parrezikshme, efikase dhe e testuar në gjendje të ndryshme mjekësore. Si ta bëni këtë procedurë? Ju duhet vaj i bimëve si i ullirit, misrit, susamit, avokados. Në një sasi jo më të madhe se një lugë, thitheni atë. Mirë po vajnë kurse si nuk duhet ta përpini. Tundeni në gojë vajnë për 15 deri në 20 minuta lehtësisht, duke kulluar në përmjet të dhëmbëve. Vaj i parë do të jeti dendur, pastaj si kur ujë dhe i bardh, atëherë përshtyjeni. Nëse lëngu në të cili e përshtyni është i verdh, do të thotë që nuk e keni tundur mjaft vajin dhe koha e pastrimit të trupit pa tjetër duhet të vazhdohet. Pas tundjes të vajt, shpëlani gojën me ujë. Gjatë tundjes të vajt aktivizohen proceset vitale në trup. Vendoset ritmi i mirë metabolizmit dhe personi këndellet. Është nevojshme të praktikohet ky proces derisa trupi të këndellet plotësisht, ndërsa do të mësoni këtë, sipas asaj që do të keni apetit normal, forcë dhe do të flini pa probleme. Do të zhduken gropat e syve, do të normalizohet apetiti dhe do t'ju kthehet kujtesa e mirë. Mirë po para se ju ta provoni këtë recetë, këshilloni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona, që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!